tifoz? Te unë jam tifoz me Anglinë, që i vogël. Pse Anglia? Sepse unë kam jetu në Angli, do të 8 vjet, edhe kam qenë i vogël dhe normal që jam bo me Anglinë. A mendon se do të shkojë Anglia në finale? Këtë radhë besoj shumë. Besoj shumë sepse këtë radhë nuk po bëjnë ato "It's coming home" e kështu, se këtë radhë do vi me të vërtetë. Kush është lojtari jot i preferuar? Drejtën, asnjëherë nuk kam pas një lojtar preferuar, gjithmonë kam qenë me ekipin, që ekipi të fitoj. Në qoftë se ti do ishe trajner për një ndeshje, cili do ishte një lojtar nga të gjitha kombëtaret e botrorit që ti do ta doje me se s'bën në skuadër? Pa dyshim Haaland. Ai është për mu lojtari. Sa i shënon gola, do më shumë ka gola se ndeshje kur luan. Më mirë një fitore 1-0 apo 5-4? Për mu një lloj është, rëndësi ka të jetë fitore. Po që 1-0 do të thotë që ke mbrojtje të mirë, domethënë edhe do të sida 1-0. Po ke dhe sulm pak dobët. Po ka raste që humbin shumë raste lojtarët ose do shtylla e gjëra. Që më mirë të kesh mbrojtjen.